Kur e kuptove që e pëlqen Donaldin, përgjigjet Beatrixa. Ajo ka qenë ftuar në fan club dhe sqaroi disa nga temat më dinamike të krijuara gjatë rrugëtimit të saj në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Padyshim që situata më e komentuar ka qenë lidhja e saj me Donaldin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like. Dhe mund të shprehni mendimin tuaj. E pyetur se kur e kuptoi që nisi ndjenja për të, ajo u përgjigj. Jam afruar më shumë me Semin dhe Donaldin pas daljes së Semit banorët të tjerë po na ngacmonin. Shumë dhe ajo gjëja ishte e sikletshme në fillim, por që e kisha qejf. Ajo foli gjithashtu për krijimin e këngës së saj të titulluar Faj në mënyrën se si e priti momentin që banorët e dëgjuan për herë të parë. Po, më ka marr malli shumë për Donaldin. Emocionohen shumë kur edhe atë e mërmalli. U emocionova shumë kur e dëgjoj këngën. Kur kam krijuar këngën, kam qenë shumë empir. Kur isha në studio, kisha një lirshmëri tjetër. E kemi shkruajtur këngën, por asnjëherë nuk ka qenë planifikuar. Fraza që ka më shumë për zemër në këngë është "Ne kuptohemi me sy". Thank you.